Përshëndetje të nderuar teleshikues të RTS Gjirokastra, do jemi së bashku në këtë edicion informativ. Kundër të tjera, do ndiqni. Situata e motit gjatë 24 orëve të fundit në qarkun e Gjirokastrës paraqitet e mirë. Burime pranë sektorit të emergjencave civile në prefekturën e qarkut bëjnë të ditur se të gjitha akset nacionale janë të kalueshme duke mos krijuar problematika. Dite e sot me përkon me ditën kombëtare të rinis, lidhur me këtë rast të rinj Gjirokastrit të pyetur për mikrofonin e televizionit ton, janë shprehur se kanë ndryshime gjatë këtyre 33 viteve, duke shtuar se duhet të jenë më aktiv në vendimarrje me qëllim për një të ardhme më të mirë të vendit. Këshilli Vendor Rinor pranë Bashkisë Gjirokastër organizoi një aktivitet në kuadër të ditës kombëtare të rinis. Përfshirja të rinjve në vendimarrje ishte në qendër të panelit gjatë këtij eventi, ku në fokus ishte kontributi që mund të japin të rinjt në Gjirokastër dhe jo vetëm. Këshilli Bashkisë Finiq miratoi paketën fiskale për vitin 2024, ku është planifikuar që të ardhurat të kalojnë vlerën prej 100 milion lekësh, kurse projekt buxheti i vitit që vjen pas konsultimit publik do të miratohet brenda këtij muaji. Dhe tani juftojmë të na ndiqni më gjerësisht me materialet e përgatitura. Situata e motit gjatë 24 orëve të fundit paraqitet e mirë. Burimet pranë sektorit të emergjencave civile në prefekturën e qarkut bëjnë të ditur se të gjitha akset nacionale janë të kalueshme, duke mos krijuar problematika. Situata e motit gjatë 24 orëve të fundit në Shqipëri ka konstatuar disa problematika dhe pasoja në disa zona të vendit, kryesisht në veri dhe në juglindje, por ndryshe nga këto zona, në qarkun tonë, në qarkun e Gjirokastrës, nuk është konstatuar asnjë problematik. Pasi, si që shikoni dhe vetë, moti është shumë i mirë dhe akset nacionale, si dhe segmentet urbane dhe rurale, janë të aksesueshme dhe të kalueshme si për drejtuesit e automjeteve dhe për qytetarët. Lidhur me gjendjen aktuale të motit, gjatë 24 orëshit të fundit, burime pranë sektorit e emergjencave civile në prefekturën e qarkut Gjirokastër, bëjnë të ditur se nuk janë hasur problematika për gjatë zonave malore që janë pjesë e kësaj hapsire territoriale. E njëta situat paraqitet edhe në furnizimin me energji elektrike në të 7 njësitë e qeverisjes vendore që përbëjnë qarkun Gjirokastër. Pavarësisht temperaturave të ulta, moti është shumë i mirë. Dita e sot me përkon me ditën kombëtare të rinis. Lidhur me këtë rast, të rinj Gjirokastrit të pyetur për mikrofonin ton, janë shprehur se kanë ndryshime gjatë këtyre 33 viteve, duke shtuar se duhet të jenë më aktiv në vendimarrje me qëllim për një të ardhme më të mirë të vendit. 8 dhjetori shënon ditën kombëtare të rinis. Në këtë datë vitit 1990, një grup studentësh të Universitetit të Tiranës, me anë të protestave paqësore shënuan kthesën më të madhe, rënjën e sistemit komunist dhe lindjen e demokracisë. Të pyetur se çfarë ka ndryshuar në këto 33 vite, të rinj Gjirokastrit shprehen se ka ndryshime, por duhet që këta të fundit të jenë më të guximshëm për vendimit e tyre dhe të ardhmen e vendit. E dini që është ditë e rinis sot? Po. Çfarë do të thotë për juve kjo ditë? Do të thot që është dita e studentëve e diu, të festojmë studentë. Dhe brezi sot do të marrë një shëmbu nga i brez, që ndryshimet gjithmonë rinia i bën në vënd. 8 djetori është dita e rinis. Që do të thot? Që do të thot që rinia duhet ketë prioritet punën, mirëqenje, të mendoj më shumë për vetet, të edukohet, të arsimohet, sepse arsimi është qëllësi suksesit. Bashkia Gjirokastër së fundi ka iniciuar një organizatë rinore e cila duhet i bashkojnë mendoj gjithë të rinj. Por të rinj kryesisht nuk e kanë mendjen as për organizata as për gjë, dhe kanë thjesht mendjen vetëm të kalojnë kohën në kafe. Mendoj se zgjidhja nuk është vetëm kafeneja, por të merresh sa më shumë për të formuar veten dhe t'ia dalësh që të ecësh përpara në jetë, mendoj. E kam nisur nga zerua dhe që për të shkuar në katë pestë, kam kaluar nga kati pari, kam marr hapa nga dalë. Qofse njeriu ka besim në vetvete dhe i merr hapa nga dalë, atëherë ja del. Sot është 8 dhjetori, që me sa e dim dhe në të gjithë, më thonë, jo vetëm Gjirokastrit, por edhe shqiptarët, ditë e rinis. Dhe ajo çfarë mund të them është që rinia kohët e fundit është angazhuar dhe në shumë aktivitete, me aq sa kam rreun edhe nga bashkëmoshatarët e mi, por edhe brezat e ardhshëm.
Sa do që po ullet edhe numri i rinis në Shqipëri, prap ka angazhime. Dhe këm bëhet qefi që isho të rinë të sot shumë që meren me politik ose dhe thjesht me aktivitete të tjera. Nuk ka pasur, do me thënë, rini që të flasi shumë për të drejtat e tyre. Qëllimi kësaj dite është tërheqja e vëmendjes për një grup të caktuar çështjesh kulturore dhe ligjore që prekupojnë rinin. Këshilli Vendor i Rinor pranë Bashkisë Gjirokastër organizoi një aktivitet në kuadër të ditës kombëtare të rinisë. Përfshirja e të rinjve në vendimarrje ishte në qendër të panelit gjatë këtij eventi ku në fokus ishte kontributi që mund të japin të rinj gjirokastrit vendit dhe jo vetëm. Në ditën kombëtare të rinis, Bashkia Gjirokastër dhe Këshilli Vendor Rinor organizuan një aktivitet. Përfshirja e të rinjve në vendimarrje ishte në qendër të panelit gjatë këtij aktiviteti, ku diskutua për kontributin që të rinj gjirokastrit mund të japin jo vetëm në këtë qytet. Është një aktivitet sensibilizues, gjithashtu bashkëpunues që të krijojmë urra të forta bashkëpunimi me të rinjt për të bërë pjesë e menaxhimit të qytetit. KVR-ja është një organ që është mbështetës dhe në krye ka kryetarin e bashkisë dhe 6 anëtarët e KVR-s që zgjidhen sipas mandateve dhe roli i tyre është që zërin e moshatarëve, shokëve të tyre që kanë në klasa ta sillin dhe ta bëjnë pjesë të qytetit. Politikat që çdo ditë zhvillohen, bëhen në kuadër të rinis. Gjithmonë në kuadër është rinia. Çka ata kërkojnë, çka ata mendojnë dhe zëri i tyre të jetë sa më i dëgjueshëm dhe sa më pranë nesh. Ne në kuadër të ditës së rinis jemi mbledhur sot këtu për të diskutuar për problematikat të ndryshme që kemi, gjithashtu për të informuar për nismat e ndryshme që ka marrë Këshilli Vendor Rinor, edhe jam shumë e lumtur që mund të marr pjesë dhe të shpreh problematika të ndryshme ose ide që mund të kem, edhe të shpreh dhe unë zërin tim. Unë jam maturante dhe në moshën tonë besoj problemi kryesor është zgjedhja e karrierës. Për mua personalisht zgjedhja e karrierës dhe orientimi, domethënë besoj se është e nevojshme që në vendin tonë të orientohen nxënësit më shumë, të bëjnë sa më shumë mbledhje, sepse është një vendim shumë i rëndësishëm dhe kritik për gjithë jetën tonë. Është viti dytë që në qytetin e Gjirokastrës funksionon Këshilli Rinor Vendor. Fal politikave dhe strategjive të tilla, të rinjtë e vendit arrinë që të përcjellin sugjerimet dhe kontributin e tyre që mund të japin. Në këtë ditë të shënuar, të rinjtë u bëjnë thirrje të gjithë bashkëmoshatarëve që të bëhen bashkë për një të ardhme të ndritur. Këshilli i Bashkisë Finiq miratoi paketën fiskale për vitin 2024, ku është planifikuar që të ardhurat të kalojnë vlerën prej 100 milion lekësh, kurse projekt buxheti i vitit që vjen, pas konsultimit publik, do të miratohet brenda këtij muaji. Këshilli i Bashkisë Finiq miratoi në mbledhjen e fundit paketën fiskale për vitin 2024, kurse projekt buxheti tashmë është miratuar nga Komisioni i Ekonomisë dhe në ditët e ardhshme do t'ju nënshtrohet konsultimit publik. 5 njësi administrative me 58 fshatra janë në jurisdiksionin territorial të kësaj njësie vendore, ku një pjesë prej tyre janë zona malore. Infrastruktura rrugore dhe rrjeti elektrik të jetë e amortizuar janë disa prej problemeve të cilat janë përballur banorët gjatë viteve të kaluara, por edhe gjatë vitit në vijim. Por çfarë përmban projekt buxheti i vitit të ardhshëm dhe cilat janë investimet më kryesore në infrastrukturë që janë parashikuar nga drejtuesit vendor? Paketa fiskale e përgatitur nga Bashkia Finiq për buxhetin e vitit 2024 parashikon një rritje të ardhurave vendore në masën 93 milion lek. Por me një administrim më të mirë jemi të bindur që të ardhurat vendore nga zbatimi i kësaj pakete për vitin 2024 do gabarzojnë kufirin e 100 milion lekëve. Gjithashtu janë parashikuar që në buxhetin e Bashkisë së Finiqit për vitin e ardhshëm të kemi të ardhurat të shtura dhe nga transfertat qeveritare, si nga jo e transferta e kushtëzuar dhe e pa kushtëzuar, që do të kapë si pas programit të buxhetit afatbesim të qeverisë, shifren prej 230 milion lekësh. Në zbatimin e këti buxheti, do kemi rritje të pagave, do kemi rritje të fondit për asistencën sociale, si dhe rritje të investimeve nga burimet tona, edhe nga transferta qeveritare. Parashikohen investime në rrjetin e energjisë elektrike, i cili rezultat dhe këti amortizuar. Parashikohet që për vitin e ardhshëm të kemi një serë
akses rrugore nga rruga nacionale deri në qendrat e fshatave, që parashikohet të krijojë ndërmjet këtij organizmi. Buxheti i bashkisë Finiq për vitin 2024 pritet të miratohet nga Këshilli i bashkisë në një mbledhje të posaçme brenda këtij muaji. Shoqata intelektualve e bashkisë Finiq ushtron prej 2 vitesh aktivitetin e saj, duke tentuar të rigjeneroj mendimin e kualifikuar shkencor. Antarët e kësaj shoqate janë kryesisht shkencëtarë që ushtrojnë aktivitetet e tyre në fusha të ndryshme. Një grup me të rinjë të reja të diplomuar në universitetet e vendit tonë, në Evropë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë krijuar shoqatën e intelektualëve të bashkisë Finiq. Shfrytëzimi i kapaciteteve intelektuale me origjinë nga kjo njësi vendore, si dhe artimi i studimeve dhe projekteve zhvillimore, fillimisht për zonën e Finiqit, janë objektivi kryesor i drejtuesve të kësaj shoqate. Ne para 3 vjet kemi krijuar një shoqatë me intelektualet të zonës. Kemi një qëllim të kontribuojmë në të ardhmen e bashkisë së Finiqës. A mund të krijoni një grup specialistës për çdo fushë të jetës? Kemi programatisur dhe do ta realizojmë me sukses. Unë jam i bindur se ka vullnet, ka shumë vullnet nga ana jonë që të japim zhvillim vendi jonë të marrë frymë. Mendoni se fondet që akordon Bashkimi Evropian, por edhe qeveria shqiptare, edhe qeveria greke, janë të mjaftueshme për zhvillimin e minoritetit etnik grek? Deri tani jo. Duhen më shumë. Duhen më shumë. Jeni optimist? Jam. Sipas një studimi paraprak, janë më shumë se 5000 të rinj të reja nga minoriteti etnik grek, të cilët janë diplomuar dhe ushtrojnë profesionin e tyre jashtë vendit. Prandaj, objektivi i kësaj shoqate është zgjerimi i veprimtarisë së saj në njësitë të tjera vendore që banojnë anëtarë të minoritetit etnik grek. Realizimi 7 figurave historike kanë nxitur rikthimin e piktorit të muraleve Bledar Çakalli. Këtë herë, financimi për realizimin e këtyre pikturave murale vjen nga një patriot i Malcisë së Madhe për të treguar që shqiptarët janë bashkë. Piktori figurave historike të kombit ton, Bledar Çakalli, rikthehet sërish në Gjirokastër, kësaj herë i financuar nga një patriot i Malcisë së Madhe, për të sjell edhe 7 figura të tjera në hyrje të qytetit. Për Bledarin kjo ka një domethënie. Po, nga 7 të bën 14 dhe kjo fal një patrioti nga Malcia e Madhe Shkodër. Dhe ky është një mesazh shumë i fortë se ne jemi një, kështu që nuk ka rëndësi nga Malcia e Madhe ose nga Gjirokastra. Ne duhet me dhënë mesazhin që mos kemi përçarje me njëri tjetrin. Dhe për fat mirë, jo si kemi, po duhet me mbrojt ato që kemi. Piktori i muraleve na tregon se pse ka zgjedhur pikërisht Gjirokastrën për të realizuar këto portrete. Gjirokastra nuk mund të them që e ka përzgjedh. Çdo krahin ka historinë e vet, kështu që e meriton dhe Gjirokastra që të ringjallet historia këtu. Është detyrë për ne dhe çdo kush mund të kontribuojë ose mund të bëjë diçka për vendin e tij. Por unë kam pas shumë dëshirën e madhe që të reagosha për diçka të tillë, edhe zgjodha këtë mënyrë që të përcjell mesazhet. Por jo vetëm kjo është mënyrë, ka shumë mënyra që ne vetë edhe mund ta bëjmë vendin tonë. I riu nga Dibra ka realizuar gjatë këtyre 2 ditëve të fundit portretin e 2 figurave historike, Çelo Picarin dhe Ahmed Delin. Në ditët në vijim, pritet edhe realizimi i 5 portreteve të tjera për të përmbyllur kështu 14 figura historike të pikturuara në hyrje të qytetit të Gjirokastrës. Këto ishin materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Ju lëm në shoqërinë e RTS Gjirokastra. Bashkë miro takofshim.